Që kemi, që bërën e si atë qove, mirë? Mirë. Si quesh? Qa bane? Quve me Nis Bibo, jam 15 vjeqë. 15 vjeqë? Gjithë këtë djallë 15 vjeqë? Qëfar pret një djallë 15 vjeqarë nga X Factor? Unë pres që të arrit të prezentoj vetën time sa më mirë dhe të arrit të kaloj çdo fazë, pasi më pëlqen që çdo gjë ta marr me radhë dhe jo sepse gjithmonë një hap i madh në fillim fillon me hapa të vegjël. Bravo. Mirë, po je pak nervoz se shikoj që bëm të njëjtën lëvizje aty në skenë. Shliro fare. I'm so sorry to wait. She knows it's too late and we're walking on by. Her soul. Mund të them që kjo këngë faktikisht duket në pamje të parë e lehtë, por për ta mbajtur intonacionin mirë të kësaj këngë është e vështirë. Kështu që ti e përballove shumë mirë dhe për këtë të përgëzoj dhe jam pozitive sigurisht. Renis, sot nga unë ke një po. Jo, të. Po. Unë sot do të them po. Shumë faleminderit.